Zonja Metaj, si e esheni edhe faktin që zonja Vondrelen erdhe me kusht të madhë në Kosovë, pra të regojë se duhet përmbushur marveshja e Bruxelles Ohrët, e cila ishte arritur që në shkorte pas tajma 18 mars të viti 2023, që besnik një gjetil dhe nuk është përmendur fare në Serbia, apo jo? Uh, sigurisht, uh, ajo e tha, e konfirmoj, po e them edhe njëherë, e konfirmoj edhe njëherë sa so e zbet dhe sa so e, e, e vakët, sa so e zbraz dhe pa përmbajtje ishte në tërsi e tërvizita, a, e mira është që nuk e anashkaloj Kosovën, por në anën tjetër... Në mund të anashkalon të? Jo, asë një moment, në asë një moment, por uh, për e them, në saj përket përmbajtjes dhe komenteve të cilat i la ajo u thirë tek kë qështja e marveshjes dhe implementimit të marveshjes e cila në vazhdim si uh, na është bërë e qarë që nga dita e parë e në shkrimit të asaj marveshjes e Kosova duhet të prosedoj më tutje uh, me qështjene e statutit uh, në mënyrë që të implementohet dhe të realizo bëhet objektivi për të cilin ne vetë jemi zotuar dhe vetë e kemi pranuar. Do me thënë, është më tepër se sa e qarë se cilat janë obligime tona, pa që ne po mundohemi duke qenë që jemi në periud paras gjithore që një gjithë të tjilë të ashtu deri pas shkurtit në mënyrë që patatja e nëzitë të mos sëmbejt të qeveritarve në dorë.